bëjnë kësaj radhe. Një mesazh për kolegët tuaj që mbledhën kryeministrin. Ju e pat që unë ja blokova foltoren sot kryeministrit të vendit, sepse shpreha revoltën që ka shumica shqiptarve, që ai në fakt ishte personi që i bëri premtimin në parlamentin e Shqipërisë se do t'i rikthente sovranitetin popullit duke hapur listat në një mënyrë ku qytetarët të votojnë në mënyrë të drejtë për drejtë pra ata kandidat, ata deputet që mendojnë që do t'i përfaqësojnë nesër. Dhe ai nuk e bëri këtë. Ai çfarë bëri është që vuri mbi interesat e të gjithë shqiptarëve, vuri interesat e një grupi njerëzve. Njerëz shumë të pakët. Ai arriti të vëjë interesat e këtyre njerëzve që përmendi edhe vet mbi interesat e qytetarëve shqiptar. Ndaj unë sot qëndrova deri në fund, sepse këtë mjet kam në dorë. Kam këtë mjet në dorë sepse dua që t'i tregoj qytetarëve sot u përpoqa me të gjitha mënyrat për ta ndaluar këtë proces farsë, për ta ndaluar këtë proces i cili në fakt u tall me shqiptarët dhe i mashtroi shqiptarët se do hapeshin listat në mënyrë 100%. Ndaj dhe unë qëndrova në parlament, ndaj dhe unë e blokova foltorën e kuvendit, ndaj dhe unë u përpoqa që t'i shpreja kryeministrit të vendit që ai në fakt po bënte edhe një mashtrim tjetër sot ndaj shqiptarëve dhe po i shërbente vetëm një grupi njerëzish kur kishte shansin që do ndalonte seancën plenare të bënte një reflektim mbi atë propozim që ai solli nga Partia Socialiste ku në fakt ju e pat fare mirë që formula që ata sollën ishte një formulë mashtrimi dhe farse elektorale për të mbajtur pushtetin, si, për të bërë pikërisht, atë që nuk ju e kuptoni drejt këtë gjë, dhe unë e kam shprehur në çdo studio, që këtu opozitarët të fakt kanë ardhur rastësisht. Unë mbaj përgjegjësi për votën time, për veten time, për atë që kam luftuar nga fillimi në fund. Dhe mbaj përgjegjësinë para qytetarëve shqiptar. Unë kam bërë vetëm një koalicion dhe ai është me qytetarët shqiptar dhe i kam qëndruar deri në fund këtij koalicioni. Unë nuk jam këtu, ju a shpreha edhe në fjalën tim. Unë nuk jam këtu për pazare. Nëse po e dëgjoni ti mirë kryeministrin, ai po fliste për pazare. Në mënyrën se si do bëheshin formulat e ndryshme që ai ka dëgjuar këtë parti dhe atë parti dhe jo ajo parti tjetër e vogël, nuk ka mundësi sepse kanë qenë kështu apo. Po të dëgjonit me vëmendje. Nuk ishte absolutisht në fjalën e tij një gjë që të kishte të bënte me qytetarët shqiptar. Dhe edhe një herë, kjo betejë nuk bëhet për një karrige. Kjo betejë bëhet pikërisht për të rikthyer këtij parlamenti sovranitetin. Për të rikthyer qytetarëve shqiptar dinjitetin e tyre që po degdisen çdo ditë duke ikur nga Shqipëria. Për të rikthyer nënave dinjitetin që mos të rrisin më emigrantë që mundohen çdo ditë për të edukuar, për të rritur dhe më pas i dërgojnë nga shteti. Ne kemi parë këtë histori. Ne kemi parë këtë histori. Ndaj, unë i thash, ndaj, sepse nuk mund t'ia bëjmë këto qytetarëve shqiptarë. Edhe një herë tjetër nuk mund t'ia bëjmë këtë. Sa herë që ne i bëjmë premtime, sa herë Edi Rama i bën premtime qytetarëve, del në foltore dhe pastaj e shtrëmbron atë premtim dhe nuk ja jep dot. Dhe nuk është ky vetëm, e kanë bërë dhe të tjerët, po në një të mënyrë. I kanë bërë premtim pas premtimi dhe asnjëherë nuk janë arritur për të mbajtur atë premtim. Dhe ndaj është Shqipëria sot e varfër, ndaj është Shqipëria sot e kontrolluar nga një grup njerëzish, ndaj është Shqipëria sot e gllaburuar nga burimet natyrore, ndaj Shqipëria sot nuk ka mundësi të përfaqësohet në kuvendin e Shqipërisë, ndaj Shqipëria sot ka gjithë to pa punë dhe këto janë njerëzit që i kanë thyer kockat këtyre shqiptarëve. Ndaj kjo është e vërteta që po ndodh sot, unë mundova me të gjitha mënyrat për ta ndaluar këtë farsë. Faleminderit. Faleminderit.